Pari Berishës kaloi menjëherë në anarki. Se mbytën sindikatat, mbytet media e lirë, burgosen gazetarët, blihen opinionistët, blihen mediat, blihen privatët, blihet gjithçka dhe në këtë moment shoqërisi mbyllën të gjithë valvurat e shkarkimit. Dhe një shkarkim me salc na tmerron, kupton? Lënë shkarkohen njerëz se për ndryshe na ndodhin prapë trazira të ndaja. Mendimi im. E dyta, aty nuk është thjesht ligji për arsimin. Aty është ajo drejtoresha e Lushnjës, që bën emërimet me lek. Aty janë dhe mira përgjime që kanë bërë mediat të mësuesve apo të drejtorëve të shkollës, që e dim si bën emërimet. Aty është frustrimi që mirë cikletet që kanë studentë për të mbaruar shkollën, por duhet marrë një tesër partie që të futen në punë mbasi mbarojnë shkollën. Aty është frustrimi edhe vendeve të punës që do hapeshin, edhe shëndetësisë falës etj. Jo... Jam i bindur. Një mënyrë ta mbaroj. Nuk është akt kolektiv, po ta mbaroj, nuk po them për Mirelën. Po flas për gestin fjalë. Nuk po them për gestin fjalë pa njohur. Po nuk është fjalë, është kolektiv. Është pjesë e një procesi. Le të thot vet ajo. Shko, le të thot vet. Si po bëj sa ta mbaroj unë apo? Po. Çalli ke bezit në dëgjosh mua. Është veprim i organizuar të gjithë. Nuk është gjëra që kreti qet me reagim personal. Nuk është kreti qet fjalë mendon. Mbase mendon, mbase mendoj si ai thënë, mos u shqetëso. Problemi që kam unë është që kjo Mirela, jam i bindur, sikur nesër dalit të thotë që do bëjë një protest para Universitetit të Shkodrës, po të marr kot, ose para drejtorisë arsimore në Shkodër, do shkojnë ata duhanit. Po ta bëjmë fjerë, do shkojnë dhe ata të mbrostarit, që nuk që ju tha që votoni këtë qeveri, se kjo qeveri do anulloj ligjin për plerat. Dhe kjo qeveri e solli ligjin për plerat. Edhe ata kanë përdal protest ke Mirela. Pra është gjithë një shoqëri që përveç se është hequr e drejta, përveç se është manipuluar, tani i kërkohet hiqja e drejtë reagimit. Kjo është kulmi, mendoj. Dhe po ja o që të drejtën e reagimit sot, do mblidhemi prapë në këtë studio, do thoni është e pa falshme që të sulmohen bankat, është e pa falshme të sulmohen supermarketet, si po digjen makinat, si po sulmohen biznese private. Ne dolëm para 3 javësh për ti quan që ke bën derse ja ke botuar. Lajmi. Jo, ne dolëm në protestë para 3 javësh në qendër. Po shumë mirë. Kush po ja ishte të drejtën e reagimit? Shumë mirë bëra, shumë mirë bëra. Në çfarë kjo vajza? Po pra po, ti thua që kjo vajza. Kjo vajza thua ti. Ju po përfaqësoni sigurt. Sënoi dinjitetin. Ju po përfaqësoni, kjo është sigurt. Kush po e mat dinjitetin? Mua. Ju si person ju po përfaqësoni sigurisht. Sa kohë ju nuk jeni kundër? Sepse ajo vajza, bëri dhe burr. Mbajnë qeli deri në orën 3 gjysmë natës për shkakun. Nuk tha gjë njerëj për këtë. Ajo vajza akuzohet si ministër, akuzohet nuk është ministër. Heroini vajza. Goditje, nga... goditje për shkak detyrës, as u lëndua, as se ka goditje me gur, ka goditje me boj, ka goditje me plum, ka disa lloj goditjesh. A është një gest simbolik që ndodh në çdo shoqëri demokratike e ri. Nuk ndodh vetëm aty ku ke frikë ti. S'tash gjë më. Nuk ka Shqipëria, Shqipëria nuk shquhet për atentate ndaj politikanëve. Po protestën momentin që mund jo të bëhemi të fizik, kaq e thjeshtë. Po kush është dhunim fizik ai? Këta kanë bërë dhjetra protesta, s'është dhunim fizik, s'është dhunim fizik. Kanë dhunim fizik. Ligjin e verave që miratoi parlamenti dhe që sot vazhdojnë të gjitha negociatat e